Po, Kledi është vërtet shumë e talentuar dhe ka një botë brëndshme që Shqipëria ja kufizon pak, sepse në Shqipëri ka qenë mundësit. Dhe për fatin e ti të mirë, ai i ka fituar gjithë çmimet e para. Kështu që... Ti thua i një gjë tani Kledit dhe djalit, që të mbetet një kujtimi bukur publik, o t'i them edhe unë një gjë pastaj. Do ma lejosh? Pa tjetë, thua e ti e para një. I dashur Kledi Bahiti, të lutem, ktheu nga Amerika sa më shpejt, ose bëje kështu, shko dhe hajde, kështu, Tiranë Rogozhinë, sepse kemi ca fëmijë që kanë nevojë për muzikë të bukur dhe cilësore. Please.